Kjo bombolje oksigjenit po u rikthen shpresat se jeta e familjarit të tyre do të jetë e sigurt. Por kjo oksigjen nuk është siguruar nga institucionet shëndetësore. Për t'i furnizuar pacientët me oksigjen po angazhon vet familjarët. Privat se një është munges, është një në kombi dhe një nuk e qënë me një oksigjen. E këna siguru oksigjen o medicinal, për ordinancës private. Kjo bombol do të shfrytëzohet derisa pacientit të bartet në ÇKUK, pasi që në spitalin rajonal të Gjilanit nuk ka oksigjen. E ky informacion po i shqetëson familjarët e pacientëve. Për 3 javë, kjo grua thot se ka jetuar me frikën se nuk do të ketë oksigjen për burrin e saj, i cili po trajtohet për virusin korona. Po, drejtorin e ditë ka orë dhe ka thonë që do të menal pak oksigjenin, burri është në gjendje të vështirë. A i të ke do të menolë oksigenin, mirë po tani intervenu në mutra, ta të krejtë që zban një anolë oksigenin, se gjendje të pak. Kemi frikë se burë jam, normalisht, kërë konë kënë ata në dhëmë në edhe, ja ka vonë oksigenin e vetë, që ka posë, ajo konë u fërnizu me të rrimës, edhe s'ka posë mundësi mu fërnizu shumë, ja ka vonë oksigenin e vetë e ka jek, ja ka vonë e kalë shumë maksimum për me shpëtu jetën. Në mungesë të ti, familjarët kanë siguruar vetë oksigenin. Si pas kësaj gruaje për disa ditë me radhë, familjarët u detyruan të shkonin në Ferizaj për oksigjen. Përveç barës për sigurimin e ti, familjarët janë detyruar edhe të paguajnë çmime të larta. Ka kushtu 250 nukët një bocë modhe. Lajmi se ka mungesë të oksigjenit u bë i ditur nga vetë spitali rajonali Gjilanit një natë më parë, por një ditë pas kjo faqe nuk figuron në rrjetin social Facebook. Drejtori i spitalit rajonal këtu në Gjilan nuk ka pranuar të prononcohet para kamerës me arsyetimin se komiteti i ŞSKUK-s ka marrë vendim që asnjë punonjës i këtij institucioni nuk duhet të prononcohet para mediave pa marrë autorizim zyrtar. E përmes një komunikate nga spitali kanë thënë se nuk kanë faqe zyrtare, kësisoj ai postim nuk paraqiste qëndrimin zyrtar. Ndërkohë nga zyra informimit në ŞSKUK, gjatë tërë ditës nuk ju kanë përgjigjur televizionit. E krejt këto zhvillime gjilanasit nuk i pritën mirë. Po normalisht se kumpo në privat kështu i qeshin dë, me përushin oksigjen këtu i kanali kanë... Po balështirë është, pa tjetër do të më furnizu, po shka me batë është. Po së është në regullë mu e tërë. Që ishon regull me metë pacienti me orë këtu me, ndoshta edhe me dhekpi për oksigen, që qëfar regulli ai? Për këtë janë të informuar edhe në komunën e Gjilanit. Ata po thonë se brenda kompetencave të tyre janë duke u munduar t'ju ndihmojnë me furnizim spitalit. Jemi furnizuar me oksigen në ditë caktume për me qenë afër spitalit. Gjithashtu, kryetari Aziri ka 2-3 ditë që bën përpjekje me kontaktu me komunën e Kumanovës për me pa mundësin e sigurimit të oksigenit edhe prej atjehit për mësme me spitali keqë. Ditëve të fundit janë shfaqur shqetësime për munges oksigeni në tërë vendin, por se një gjithë të tjil e kishte mohuar Ministri Shëndetësis Armen Zemaj.